Zjarret që bie në verë po bëhen të pashmangshëm në vendin tonë. Dhe përveç dëmit që shkaktojnë në pyje, kullota e zonat të tjera sillin probleme dhe për qytetarët e turistët. Për të frenuar këtë fenomen, deputeti Arjen Braçe propozon një sër masash, të cilat janë konsultuar me specialistë të bujqësisë dhe teknik. Në projekt ligj kërkohet të ndalohet djegja e kashtës, shkurave e barrave nga 1 prilli deri në 30 nëntor dhe në pjesën tjetër të vitit, fermerët duhet të marrin leje para se të ndezin mbetjet bujqësore. Drafti përfshin rregulla të forta edhe për vendet ku do të ndizet zjarri në raport me zonën e banuar dhe kohën në cilat duhet të kufizohet brenda orarit 8 deri në 16. Propozimi nuk ka kosto financiare që ngarkojnë buxhetin e shtetit me shpenzime shtesë. Pashtu, nuk ka kosto as për fermerët, pasi ekzistojnë alternativa për përpunimin dhe kthimin e mbetjeve të tokorave apo pemtoreve dhe vreshtave në bioenergji, pra nga një element ndotës në një element përfitues për fermerin dhe vendin, argumentohet në dokumentin e dërguar në kuvent.